Vazhdojmë betejën me inqeneratorin e Tiranës në një betejë gjysore bashkë me kryefaqësuesin e Partisë Demokratike Belind Kolliçi dhe unë, për shkak se Mirel Mërtiri na ka akuzuar për shpifje në procesin e deklarimeve publike që kemi bërë nga lanfilli i Sharrës për inqeneratorin e Tiranës. Në fakt, ne i qëndrojmë interesit publik, i qëndrojmë deklaratave që inqeneratori i Tiranës nuk ekziston, aty nuk kryen djegje të mbetjeve të qytetit të Tiranës, ashtu si që është edhe fjala inqenerator, po si që është edhe kontrata publike që Bashkia Tiranë ka lidhur me inqeneratorin e Tiranës. Qeveria Rama dhe të gjithë strukturat e saj janë dhënë edhe sot që ne flasim në shërbim të kalimit të paras publike në llogaritë e inqeneratorit të Tiranës dhe lanfillit Sharrës. Kriza e fundit që krijuan mjedisore në Durrës dhe në Kavaj, duke lënë mbetje të rrugëve në mes të sezonit turistik, vetëm për të justifikuar atë që ne kishim paralajmëruar për dhënien e parave të tjera publike nga buxheti i shtetit për inqeneratorin e Tiranës dhe për landfillin e Sharrës. Këto janë skema korruptive, skema që qeveria Rama i ka ndërtuar për të financuar këtë landfill. Ky landfill dhe ky inqenerator ne kemi deklaruar në përgjithësi plot sipas kontratave që ata kanë firmosur, paguhet për 650 ton mbetje në qytetin e Tiranës, pavarësisht nëse bëhen këto 650 ton mbetje çdo ditë në qytetin e Tiranës. Pra e kanë kuotën të paracaktuar që të mos cënohen në paratë që marrin nga buxheti i shtetit. Ne kemi paguar deri tani 23 milion euro nga taksa tona për inqeneratorin e Tiranës, i cili nuk ekziston. Pra duhet ta themi gjithmonë që atje bëhet vetëm proposje e mbetjeve që mbledhen nga Bashkia Tiranë, por tashmë me zërimin që do të marrë dhe mbetje nga Durrësi dhe mbetje nga Kavaja. Me sa duket, ky është një proces gjysor i cili ai ka kërkuar për të shpallur veten të papashëm, por ne i qëndrojmë të gjitha deklarimet publike dhe i kërkojmë spak, ashtu si që kemi quar edhe padim penale në spak, nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike, i kërkojmë që të vazhdoj jetimet të jetojnë që natojnë e Tiranës, të vërë para përgjegjësisë ata njerëz që kanë abuzuar me fonde dhe me parat shtetërore të shtetit shqiptar, si njerëzit privat, si zyrtarët e lartë shtetërorë.